sha! Juli! Bëj një bashkë, bëj një bashkë. Me Julin. Ai vle ta bëj një me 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 Enisin. Hajt lutem. Po po e fitova bëj. E dëgjoj. Hajde Një Enis, dorë hajde. trokitje për këtë zotrin që bën gjithë këtë spektakël që do ta rraf tash. Shko, shko. Po të sfidon Enis, Me Ermalin apo Julin? me Julianin, po të sfidon Julianin. Shiko se do ta fus turive. Dhe tani Kanë super sfida, Juliani dhe Enisi, super sfida, ashtu e kom telefon që nu, shkojmë. Po Raundi, se rafe, do të rafim në ty. raundi i fundit, a? Hajde Xuxi si komentator. Shkojmë, shkojmë, hajde, ju... Krej, sha! Juli, Juli! Ça bën më? Hajde ta bëj unë. Se të kru! A ta bëj një normalin, bje ta bëj. Unë me Enisin, unë me Enisin. Hajde, e, unë nuk po të kursej, ë. Se këtë Ermali do të nxjerr hak me.